Mos në shkrimi kontratës mes komunës dhe transportuizve të nëzënzve për në shkollat e mesme nga komunët e pologut, ka bërë që vetë të të paguajnë rrugën për ndryshe transportuizit nuk do të bëjnë transportin e nëzënzve. Ki problem ishte dhe gjatë vitit të kaluar, kur shëqata transportuizve bojkujtonin transportin e nëzënzve për në shkollat e mesme. Kështu edhe këtë vit që nga një shtatori, kur filoj procesi mësimor, u shfaqë sërish problemi me transportin e nëzënzve në shkollat e mesme të tetovës. Që nga fillimi i vitit shkollor më 1 shtator, duke përfshirë edhe këtë fillim javë, nxënësit që udhëtojnë nga komunat rurale ende paguajnë vet transportin, pasi që transportuesit ende nuk kanë lidhur kontratë me komunën e Tetovës për transportin e nxënësve falas. Këtë kanë konfirmuar prindërit, të cilët theksojnë që nga dita e parë vet nga xhepi i tyre paguajnë për transport e nxënësve. Që nga dita e njëte kur ka filluar viti shkollor, por edhe unsi prind i kam dhënë djalit para për rrugë. Nuk e di se deri kur do të shkoj kështu, por në këtë fillin viti kemi marë informata se rrugën duhet të apaguajnë vetë në si prinder. Dhe kjo është dite e tre që djali shko në shkollë dhe vete paguan rrugën, thotë Bajrami një prind nga komunet e artës. Për dërisa autoritetet lokale thonë si janë afer marveshjes, transportuesi teksojnë se nuk ka ndonjë marveshje. Nuk është as pak e vërtet se ne kemi arrit marveshja po jemi afer ndonjë marveshje. As kush as pak nuk naka kontaktuar nga komunet e tovës. Ne do të bëjmë ankesë sepse as borgjina kthehet as kontratat lidhen. Deri mësot kemi vetëm vendimin për prishë të kontratave që në ka ardhur vetëm një dit para fillimit të vitit shkolor. Tonë transportuesi që nuk dëshirojnë të flasin me emër. Këtë probleme kanë konfirmuar edhe në përshkollat e mesme të tetovas, pre nga teksojnë se nëzënsit paguajnë vetë për të ardhur në shkollë. Pëthuaj se si gjdo vit shkollor dhe në gjyston vjetor ka probleme me transportin në nëzënsve, gjegjësisht mos marveshje mes komunës dhe transportuazve, edhe se mjetët janë blok donacione nga pushtetit qëndror me që kanë bulohen shpenzimet për transport.